2.5 milion ton mallre janë përpunuar gjatë 8 muajve në portin më të madh në vend. Autoriteti Portuale Durres bën me dije se sipas të dhënave nga sektori I statistikave, gjatë periudhës janar-gusht 2020 janë përpunuar 866 mjete lundruese, 380 anije tregtare dhe 486 tragete. Sesia më e madhe e mallrave është përpunuar me kontener, që zë 40% të totalit të përpunuar gjatë këtyre 8 muajve. Ndjekur nga ato gjenerale të përpunuara në terminalin perëndimor. 547.000 ton mallra ose 22% e sasisë totale, në terminalin e trageteve 20% dhe 18% në terminalin lindor. Krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, vjet një rënje me 9% e sasisë së mallrave të përpunuar në kalatat portuale, sipas kushtozimeve të shkaktuar nga pandemia COVID-19. Në terminalin perëndimor janë përpunuar 179 anije transporti, ndërsa në atë lindor 85 të tjera. Ndërkaq, në të njëjtën periudhë kohore në terminalin e kontenierëve janë akostuar dhe përpunuar 116 anije të specializuara me kontenierë.